Kjo është pamje që do të ketë stadiumi Loro Borici pas rikonstruksionit të ti. Këto foto janë botuar nga një faqe italiane, Lazio Press Pikit. Stadiumi do të ketë një tribun të mbuluar që do të jetë ajo qendrore, ku do të ndodhen të gjithë shërbimet ku përfshihen dhe sektori VIP dhe ai medias. Kjo tribun do të ndërtohet e re, Kushtet që do të ofrojë do t'jenë më të mira se Elbasan Arena dhe kapaciteti më i lartë. Stadiumi i Shkodrës do të prejsë rrës 17.000 tifoz. Tribunat e gzistuese do të rinovohen, dërsa do të shtohen edhe 5 më të vogla pasporte. Në të do t'ke dhe një pisë atletike dhe kosuja totale për logaritet rrës 10 milion euro. Pak ditë më parë këshili i regullimit të teritorit, mori vendimin për të lejuar zbatimin e projektit. Pritet që në ditë të vijim të paracitet një projekt me i detajuar dhe më pas të njësim punimet. Në këtë stadium do të luaj komtarja, klubi vendas Vlaznia, por mund të përdoret edhe nga skuadrat të tjera shqiptare pjesë marse në kupat e Europës.